Tjetër Albini, ka dole më sugutni. Albini, Albini, Albini. Ku? Puthja e por, simpatia e por, dashuria e por. Se vre, honë, dhe shfar pyritje, vre. Une nuk e kom zhje dhe ka zhje vetë kretore. Ku, ku, kretore? Puthja e por, në cilën mosh? E se gudzo për që qëndri. Hajde, hajde, se ka kaluaj e pas ke qikën tash. Sigurisht është gruja që tash edhe unë kam një fim e të ka qenë dështë atë. Para, simpati, dashuri, puthja? Sigurisht. Oj, honë, për që shka për për. Edhe e vetë mja. A tere në kënë kënë tjera, oj, honë? Jo, besi si pas ka 70 vjetë kë. Po, on, hajde, po ta pranoj, ma, dipse po ta pranoj? Vesh se e di që s'po gudzon me folë. Jo, unë jam lidhje koqa heret me bashkëshortën. Sa, sa, sa vjet i keni pas kërë një lidhë? Që 7 vite jemi vesh se në lidhje. Sa vjet i keni pas që të dytë edhe nusja? 17, 18? Jo, unë i kom pas realisht ndoshta 23. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Vazhdoj me pyqin e rrës. Se për di që s'po gudzon me përgjish, nuk pëdu. Hone, okej, okay, mavre, hone, që hone, hone, ko që misil pyqin se pas ka na fokon. Pas ka pyqin e fështira, bre? Jo, s'jan fështira, jo, atleta, që shkjo e pore vetë mundet me kone fështirë. Vetë për i gjithë. Në ndërkohë kryetar, na kena pas me bo edhe një sfit tjetër me ty, po në fond dhe sot kry.